Po bëhen gati 3 javë kur Kosova filloi procesin e vaksinimit dhe gjatë kësaj periudhe janë vaksinuar pak më shumë se 13.000 persona. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë Faji Koti thotë se procesi i vaksinimit kundër Covid po rrjedh normalisht dhe sipas planit shtetëror të vaksinimit. Duke qenë që kemi një numër shumë të kufizuar të dozave, kemi dashur që këtë proces që në fillim ta administrojmë në mënyrë shumë të rregullt dhe të mos lejojmë që procesi të kompromitohet. Përndryshe me sigurimin e dozave të reja do të shihni se dinamika e procesit do të krejt tjetër fare, për shkak se ne kemi kapacitetet që të administrojmë rënda ditës numër shumë atë madhë vaksinave dhe kjo do të shihet qysh në fazën tjetër. Kosova siguroi 24.000 doza nga programi COVAX dhe si pas planit, fillimisht u bë vaksinimi punonjësve shëndetësor dhe personat mbi moshën 80 vjeçare, si dhe ata me sëmundje kronike më të rënda. Nga sot filloi vaksinimi personave nga 75 deri në 79 vjeç me sëmundje kronike. Kryetari i Shoqatës për të drejtat e pacientëve, Besim Kodra, thotë se ky numër i vaksinave është shumë i ulët dhe me këtë trend do të jetë i vështirë vaksinimi i të gjithë siç pretendohet. Dhe kjo, si më thon, na jep një hamend se sa vaksina do të na duhen, sa guxojmë t'i blejmë për shkak se ata mund të edhe t'i del afati me një trend të tillë, edhe këto 100.000 që vijnë ose si më thon, kontingjente të tjera. Ana Gjemajling, ulumtuese politikave shëndetësore, thot se dozat e pakta të vaksinave kanë bërë që procesi të shkojë më ngadalë. Mos kemi shumë hapësina që të vaksinimin, që në kuptonë se ishë vaksinu që ta njerëz. Brenda një ove, atëherë e këshim pas një periude kohore ku ishë dashme prit që djenë kontingjeti dytë dhe këshim pas një tërprije në planin e vaksinimit. Unë besoj që gjithë të tuj pas parasysh, se kanë mujtë me qenë matë shpejt, mi për nuk ka pëqenë nevojshme që të dozat të shpërndohen me njëherë. Kosova po përdor vaksinat e AstraZeneca në kuadrë të programit COVAX, rreth të cilave janë ngritur shqetësime për efektet anësore. Zoti Kodra thotë se sfidë për procesin e vaksinimit është edhe refuzimi për marrjen e vaksinës. Kemi pas një, si me thonë, një refuzim, thojza, bagi masiv të stafit qëndesor për të vaksinuar. Këto doza ishin të planifikuar, si me thonë, për fillimisht të vaksinoshin stafit qëndesor për shkak se konsiderojnë kategori ma rrezikuar, mirë po, shumisa nga ta nuk kanë dashur të i marë, nuk e di cilat kanë qenë arsyet, dhe me qenë se ata si kategori e parë janë larguar, atëherë vaksinimi ka filluar edhe tek qytetarët. Dhe ta në mungjes të informatave dhe njerës të friksojnë diçka të panjoftun, dhe po, unë besoj që mundemi shumë a shumë e banë në këtë aspekt, që ta informojmë popullatën se vaksina është i vetmja që na të garanton neve daljen nga restriksionet, daljen nga pandemia. Ustimet, të kemi hapit gastronomisë, si dhe të kemi dasmat që shumë përmendin të knikë, që pa u vaksinu, s'pa ku 7% e popullatës tonë, ne nuk kemi me mujtë me dalë nga pandemia. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë thotë se deri më tani në Kosovë nuk ka pasur raste të raportuara për efektet të padëshiruara nga këto vaksina. Na inkurajon që ditëve në vijim të shohim një fluks më të madh të qytetarëve të cilët do të përgjigjen thirrjes për vaksinim. Mund të kenë ndikuar konspiracionet e ndryshme, mirë po, po shohim që interesimi po vije duke u rritur dhe ne besojmë që as doza sa do të kemi në dispozicion do të jemi në gjendje që ato t'i shpërndajmë te qytetarët e vendit pa dallim se cilës kategori takojnë. Autoritetet thonë se brenda 2 muajve të arshëm pritet të mbarinë edhe doza të tjera të vaksinave që do të mundsonin edhe përshpejtimin e vaksinimit të qytetarëve. Kosova ditëve të fundit po përballet me numër të lartë të viktimave si pasojë e koronavirusit. Të premtën, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi 14 raste të vdekjes në 24 orët e fundit nga pasojat e virusit dhe 520 raste të reja të infektuarve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.